Ka ra gongu i punëve. Ylli. Ylli mëngjes. Mëngjes. Ë Ester. Mëngjes. Mama. Mama. Le, po shë vetëm le, dy ditë më leni të fle gjumë. A kupton, dy ditë, du të fle dhe kaq. A kupton. Mama banjën dhe e, lavanderinë. E, nena. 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 Oj, nene. Mirëmëngjes. Dhoma e gjumit, living. E, e, po. Stalla duhet të jetë, domethënë sa duhet të jetë xixë, sepse arsyeja e din, agaj. Do shkosh me basën dhe me yllin. Pastaj, masi vini nga stalla, do keni një punë që do na duhet të krymë këtu. S'kuptova. Jo, në mënyrë të veçantë nuk e di pse më tha për derrin. Unë folën e më tha i vetëm. Urdhëro? Foli i vetëm e ma tha në. Jo, ka qenë xixë, e di që unë kam. E di, e di, dhe i thash. Ja, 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 ja. E pash edhe unë, se isha te stalla. Anduel. Ja, kujdes mikrofon. Rregullo mikrofonin. Rregullo. Okej, pastaj gjeni te stalla. Mbasi vini nga stalla, pastaj do shohim se çfarë pune duhet të kryejmë këtu. Okej. Erandi është në kuzhinë me Linar. Ë, ju do të rrini me me Ha? Te stalla. Okej. Do të Ti Basta dhe Esteri. Okej. Andrea është verandë dhe serë dhe kopshtin. Okej. Pro me një kaq, atëherë gongu ka ra, ndoshta s'e keni ngju, po Ai, vëlla, thuj Andres, do ta do ta gjejmë ty çat telin e asaj, në vele kur të kthejmë. Tel bari, ah, teli i korrjes. Nga ta E për korrjen ka ka do ketë një njoftim dytë sepse Po. Po. Kështu që mbarojmë këto punë të mëngjesit. Lopa po pret, gjithë punë po presin. Kështu që buongiorno, zgjomi, voilà, désolé, je nous, je vais. Nena. Désolé, je vous, je vais. Hajde bro. Ester. Désolé, je vous, je vais. Çohemi. Je nous. Ço mamën, mama, ço. Ço lani faqet pini kafen edhe te puna. Se ja ka kohë për kafe, megjithatë. Hajde. Je nous, je vais, désolé. Ço. Ço. Ço, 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 ço. Ka kohë për kafe, se e zgju në orën një drekë. Jo, nuk është një drekës. Ora kur ka ra gongu, në atë sekond kam qenë këtu ke dera. Ja. Ba, bateritë ju, ju ka ndru Big Basta, falenderoni Big Bastën. Jo, Randi ne ka ndru. Kush? Randi. Randi, ai që i ka ndru, falenderojmë. Për zemër, si unë e falenderova. Kështu që çoni, mirëmëngjes, mirëmëngjes, je vous, je vais, désolé, désolé. Ço Ester, ju të stallë sidomos nuk ka kohë fare për ju të stallë. Sepse lopa nuk pret dhe stalla nuk pret. Hajde Ylli. Ikim. Shko vetë. Je nous, je vais. Unë futja gjumë Ester edhe pak. Futja gjumë edhe pak. T'ja kthej krah tjetër. Si gjithë zakon e hite. T'ja kthej lali e në krah të majtë. Ngam. Mi. Ngam. Para mendo që ke marrë një BMW shumë shtajt renda dhe ke thyr. Që në kam bo më shkallë. Futja gjumë. Dhe para mendo është Eli të të thonë que se se në ardhë njerëz për kev. Ti flej më zeza pa. E di qa. Tha. Jeva. Po çoni apo? Ikim. Je vais, je nous. Ço. Hajde. Pra, tregoni veten, tregoni veten se jeni pastërtor. Kam besim të plot tek ju dhe për Fermer, rregullo mikrofonin. Opa. Ço do të thonë rregulloni, bëni gati. Hajde. Rregulloni mikrofonin, thotë që si një gjanë të rëzi. Ço. Ço, ço bro, bro, ço bro, se mos kapim dorë. Ço se ti ti din që ka dhe mënyra të tjera më uzu nga gjumi. E din pse? Kujtohet si më ke zgju nga gjumi mu? Kujtohet? Të mora se kokës, a? E din besoj, je koshiente. Pra ka dhe mënyra të tjera, kështu që të lutem. Zgjohu, zgjohu, nuk është vonë. Hajde, hajde, Lenushë, vete, le, le, le. Ço. 5 minuta jashtë në 3. Pra, lopa nuk pret. Ah, mori rini, mori thërre. U. Ça va? Ah, së çka? Çka më? U pengua ti. Ja, nuk u pengova, po nuk ka Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ylli. O Randi, Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Hajde. Ecim pra se na hanë duart, hajde Ylli. Mirëmëngjes. Ylli. O si u di. Çove. Randi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të thash 18 herë edhe kur u zgjova se po fleshe me një gjysëm syri hapur. Edhe kujtova se më the mu mirëmëngjes, po po tregoja një prallë. Jo, më tha mua. Velosh, velosh. Pse qeshe? Pse qeshe? Për kef? Jo. Pse qeshe? Prit më basta. Tashën e me Qesha marrë të kerë, kapet për ve tjetër. kishi... Kishi... Jo, jo, po pse qeshe për përpara? Pse qeshe për përpara? Ku e haj unë këto teka me? Mirëmëngjes, Rand. Mirëmëngjes, Ylli të thash që pardje. Randi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithave. Me fal se s'po mi. O Ylli. Munen? Qysh jesh? Po, Ai kishte mi në burrë, këtë ai ishte. Ajo është 4 vjet më e madhe se unë. Po bën ai gara. Po, valla. Bën ona bëqika. Po ka copa, ja. Rafa. Por pa martu ajo vaj, jem. O, Allah, dorë tonë. E zoti. Shërot. Oh. Oh. Babë madhe. E, mas babë madhe. Si ta masha të duhet e ju, A, për mua e ki. do ta praktikosh Rastafari. Ne kam... A di se... Këtë e... Këtë e praktikojnë kur s'pone e veproj. Rregullo mikrofonin. Neve ta. Ti të zgjiri që më ka pësa se majica do për sa unë s'muj me flejt në majica. Kur i vesh, Normale. kur i vesh bluzët duhet të të përfaqësoj. A? Kur i vesh bluzët duhet të të përfaqësoj ajo bluzë. No, unë të të përfaqësoj bluzën, jo bluza mu. Jo, me thonë drejtën. Shumë gabim. A, po, atëherë. Jo, jo, i them, i them kur e vesh atë bluzë, duhesh me praktiku Rastafari, po. A nuk nuk është bluze. Sot bluze ma jep ta vesh një sekond. Apo jo? Vjen ta bëj ta bëj. Xhamia ka wola. Xhamia ka successfully. O të basta. Shtype çikat makinerinë e kafës. Qa do? Do mokador? E do espresso italiano apo Randi, po i arabike? lanë shpirtja po po i përkëdhesh. I dhe rakanë. E do espresso italiano apo arabike? E dua shiki shiki java. Shiki shiki java, më pëlqen. Doni ani ani java po ti kështu më? Ani ani java. Okej.